Sniper. Fuck you, Spider-Man. I'm not a pistolet. I'm not a shotgun pistolet. I'm a merver. I'm not a pistolet. Brown desert. Ui, got fucked up. Charles Shanker. Was macht das dich?
Barb. Po kujtë sa të rritër dhe qinë në rëmë, se mërë vërë që flesë në shumë. Sa të rritër dhe qinë në rëmë, se mërë vërë që flesë në shumë. Ja, po këtë e ta. Po të kanë që ka letarë. Po shkoj që ka letarë i monstra. Da të pejtë. Jam e përse të jetë në kamë në palavë. Aj, do dhe. Kile gjusë të bjotë. Gjusë, ba. Kështë sniper. E këtë kërë të tërë të tërë. Po... Në kush ajo shak? Kur e? Net. Eta! Bravo! A, të kush kemë. Në da vojtë të pisa, të gjerë në vojtë të tjetë. O, po shu jetë tot! Kam qefë kërcej, bëj sporta ekstreme. Ajtë pashme. Apo, apo. Allah. Me njerëz, kam dërshëm. Qik të tje? Po, kam shumë. Kam shumë vite që me e me këtë punër, për nëjë. E ka marrë rahatë. Ua, shok, ka po të tërgoj, të tërgoj legu në dhe. Ka. Tërgoj të tërgoj të tërgoj. Ato. Mu më shumë nga Gjordë, për qenë Gjordë. Hello, this is Cesar. Wow. Cesar is not the other. Oh, I thought I was cool at all. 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 Oh, but Sean, flare up. What the hell is this? Get, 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 Ruhë të zashtë e kërëtë. 5 vjetët. Ole, prapo! Ole, prapo! Që kemi? Erdo me, e bërë me stilë. Mene, mene, mene! Ti një që pisë se mërë të dobe? Por e pëse se mërë të temë?